Kam që vë shumë marë dhe në punë. Në gjësë të ketat. Fatin si kur të ndalora Likaj e kanë shumë pak persona. Ajo është e prekur nga sindromi Down, me gjithatë arriti të punsohet në një biznes privat. E për t'i dhënë mbështetje këtij komuniteti në punësim, studentët e kolegjit Univerzum në bashkëpunim me Down Syndrome Kosova të hënën organizua një konferencë me temën mbështetja e të drejtave për punësim të personave me sindromën Down. Për personat me sindromën Down dhe në përgjithësi për personat me aftësi të kufizuar, realizimi i kësaj të drejte ende mbetet shumë sfidues. Deri më tani, numri i personave me sindromën Down që kemi arritur të punsojmë, që nga viti 2014 po flas, deri më sot arrin në numrin 10. Në përkraje të tyre doli edhe ish presidentja Atifete Jajaga, e cila theksoi se punësimi është e drejtë e secilit. Rëndësia e integrimit të këtij komuniteti në shoqëri, e sidomos në tregun e punës, është në të mirën e dy anëshëm. Ndërkaq zyrtarë të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale u zotuan se do të punohet edhe më shumë që të drejtat e tyre të fuqizohen sa i përket ligjit. Vetëm një aktivizim gjithë përfshirë si gjithë sektorëve duke përfshirë publik, privat, familjar, mund të arritë rezultatet e duhura. Krah tyre doli edhe Ministria e Arsimit, ku tregoi se kanë punuar dhe do të punojnë edhe në vazhdim për të ndihmuar personat me sindromën Down. Kosova ka krijuar 4 qendra të burimeve njerëzore që faktikisht i trajton këtë kategori të fëmijëve tanë. Njëra është në Prishtinë këtu, një në Prizren, një në Pej dhe një në Mitrovic, mirë po duke bërë përpjekje maksimale që këta fëmijë të jenë pjesë e rregull e shkollave tona. Qëllimi i kësaj konference ishte që të krijohet një shoqëri gjithëpërfshirëse dhe personat me sindromën Down të merren më seriozisht në raport pune, bazuar në ligjin e Republikës së Kosovës për personat me aftësi të kufizuar.